Zoti Mami u prit me ceremoninë e kordonit të nderit, siç janë pritur edhe ministrat e tjerë shqiptarë të mbrojtjes në Pentagon. Pas takimit me Zotin Gates, ne pyetëm fillimisht Zotin Imami nëse pati ndonjë ofertë nga pala amerikane për të shtuar praninë me trupat të Shqipërisë në Afganistan. Shqipëria është e angazhuar në Afganistan, i është përgjigjur thirrjes NATO-s, të aleancës, edhe sigurisht edhe të Shtetet Bashkuara që janë lider i aleancës. Ne kemi rritur praninë tonë gjatë këtij viti me një kompani e cila u gjend atje për zgjedhjet, e cila do të vazhdojë të qëndrojë atje. Ne do të qojmë shumë shpejt, është miratuar edhe në parlament, gjë që ja bëra ditur edhe sekretarit Gates, një ligj për dërgimin e një skuadre mjekësore atje, në Afganistan, që do të punojë së bashku me Turqit. Do të rritet numri, sepse do të qohen edhe disa oficerë për të punuar në shtabet, por që është më rëndësishme, neve vitin tjetër do të ngrem nivelin operacional të trupave tona në Afganistan. I pyetur lidhur me situatën e brendshme në Shqipëri dhe nëse kjo ishte një temë tjetër e takimit, ministri Imami tha: "Nuk kam folur këtu, po fola dje në Departamentin e Shtetit dhe më bëhet ditur, më bëhet qartë që askush nuk ka simpati për bojkotin, askush nuk mbështet bojkotin dhe që Shqipëria posaçërisht është i që po hyn në disa momente kritike të integrimit evropian, duke filluar që nga çështja e vizave, do të kërkonte që të bojkotojë një praktikë tashmë pa sens e vjetruar dhe jashtë kohe të mos gjente vend."